tha që është ministre e keqe, askush nuk tha që nuk e meritonte atë detyrë. Po, për të qenë aty. Jo, mira, nëse mundem, Ilvandia. Po, domethënë nga eksperjenca e emrave të mëparshëm. Për një serim, ndërhyrje më shumë ndoshta edhe për çka u tha nga gazetarët, se mendoj që po bëjmë një të paktën nga ana jon do duhet të jetë në një rrjedh tjetër ajo që do themi për sa i përket qoftë listës së zgjedhjeve, qoftë posteve që kanë marrë kolegët këtu në ekran apo kushdo tjetër që është bërë pjesë e Partisë Socialiste, pra unë nuk besoj që si thua, hapja e këtyre nismave të reja, deputetit që duam, Gati për Shqipërinë, Akademia Politike, riorganizimi, rienergjizimi OS-ve, të gjitha proceset që kanë ndjekur Partia Socialiste, unë nuk besoj që bëjnë ose më saktë kanë mesazh kryesor ose kërkesë kryesore që të nxjerrim deputet. Pra unë besoj që është një ushtrim shumë i mirë i vazhdueshëm e para për të ndërthurur breza. Pra unë si i ri në mosh edhe në angazhim krahasimisht me kolegët që kam gjetur po marr rastin e Këshillit Bashkiak, unë kam dhënë sa kam ditur dhe sa kam mundur për rinin, ndërkohë që për çështjet të tjera, qoftë edhe për financën, cilën unë kam studiuar në universitetin master, pa tjetër që kam gjetur aty kolegë të cilët kanë qenë vlerështuar për kra shkollës që unë kam djekur. Që që besoj është më e rëndësishme të trajtohet fakti që nuk synohet vetëm për karigen e deputetit nga njëra anë. Dhe nga anë tjetër, mendoj... Po janë hapa të rëndësishëm në karierë politike. Mendoj, pa tjetër, por mendoj që, pra, ose më sakt fuqia e se cilit që do të aplikoj në deputetin që duan. Fakti që një pjesë e tyre nuk do të përzidhen ose nuk do të jenë pjesë e listave, aq më tepër e kuvendit, nuk do të thotë që janë më pak të mirë ose mbas mbarimit të procesit janë panevojshëm. Në sensin që ka mjaftueshëm... Më pak të mirë duhet të jenë. Urdhro? Më pak të mirë se ata që janë zgjedhur duhet të jenë. Se s'ka kuptuar përzgjedhja. Por atë detyr, për atë pozicion. Jo në parim më pak të mirë. Dakor, e kuptoj. Ti duhet të thuash, nuk shkojmë për poste. Nuk po thot njëri shkojmë për poste. Të shkosh një për poste, të shko, të kesh roj, të aspirosh të bësh deputet njërë, nuk ka zgjedhje të keqe, bilesht e mirë. Absolutisht, unë nuk doja ta trajtoja si një gjë të keqe për këdo që aplikon. Jo, në thej që ne po themi si kur ju shkoni për karierë. E eqim këtë, të shkosh për karierë njërë, nuk ka zgjedhje të keqe. Po, absolutisht. Së shmeskide. Puna është ta meritosh. Janë të gjithë skenarë që ndodhin. Dhe jo të lutëm, të sjarë dhe një. Puna jo të mbroj, të lutëm. Puna është ta meritosh. Ne këtu jemi të merita. Pa të po diskutojmë. Qofse ju e mbani debatin për meritën që keni, që do shfaqni, ju bora dhe gjitha borat e tjera, ajte ta bëjmë të biset dhe ku do të ushtroni këtë merit. Kështë debati që duhet të bëjmë. Se që bëjmë ju, mbase bëjmë më të mirët në botë. Në qështjen e meritës që përmëndë. Po, jo të ta mbaroj si koncept. Shiko si ishtë që është jam. Ne jemi skeptik, këtu umorve që jemi skeptik, dhe po të themë se. Jo, po të themë. Jo, jo. Ju duhet të eqni këtë skepticizm, jo ne. Opinionit duhet të eqni. Ose pëstaj jeni në rasi më të mirë, nuk e dini se qëfar po ndofë, rasi më të keshë, e dini shumë mirë dhe shkoni për ato përfitime. Prapë dhe këtu s'ka në gjithë keshë. Filin përfitim. Përfitim personal për të bërë karierë duke gjetur një situatë, duke shfrytzuar një situatë që për mua nuk është demokratike.